Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Si të pastroni mëlçinë tuaj, vetëm duke konsumuar çaj majdanozi dhe menteje? Çfarë kanë të përbashkët njerëzit më të shëndetshëm? Së pari, ata kufizojnë në konsumimin e ushqimeve të pashëndetshme, që shkaktojnë inflamacion, siç është sheqeri apo ushqimet e përpunuara, dhe ato irritime zorrës, siç është alkooli dhe duani. Por, edhe nëse nuk kanë një shëndetshëm 24 orë në 24 për 7 ditë, mund të bëni disa gjëra të thjeshta për të ndihmuar mëlçinë tuaj. Mëlçia është filtruesi natyral i trupit, i cili duhet të bëjë punën e saj. Majdanozi dhe mentja janë dy produkte bimore shumë të mira për pastrimin dhe detoksifikimin e mëlçisë. Majdanozi është një burim i mirë i vitaminave C dhe A, dy përbërës shumë bazik kur bëhet fjala për funksionin e mëlçisë. Ato ulin inflamacionin dhe forcojnë sistemin imunitar. Mos harroni gjithashtu se majdanozi është një agent pastrues dhe detoksifikues i jashtëzakonshëm. Fal vetive të tij diuretike, ndihmon trupin të eliminojë toksinat nga trupi. Majdanozi është i pasur me antioksidante që ndihmojnë largimin e yndyrnave të ruajtura në tru. Mentja gjithashtu është një bimë shumë freskuese dhe disa nga vetitë kryesore të saj janë. Është antiseptik dhe antiinflamator, përmirëson tretjen. Stimulo funksionin e mëlçisë kur ajo është e tengopur. Ja si të përgatisni çajin me majdanoz dhe mente për të pastruar mëlçinë. Përbërësit që ju duhen për të recetë: një lugë çaj majdanoz, një lugë çaj mente të freskët, dy lugë gjethe lëng limoni, edhe një kupë me ujë. Përgatitja: së pari duhet të theksojmë se produktet duhet të jenë organike. Sa po të siguroni ato, gjëja e parë që duhet të bëni është të tilani mirë. Më pas optozoni majdanozin dhe gjethet e mentes. Ngrohni ujin në një çajnik. Sapo të fillojnë të vlojnë, hidhini bimët me kujdes. Lërini të treten për 15 deri 20 minuta. Më pas e lini përzierjen të ftohet për 10 minuta. Në fund kulloni përzierjen dhe kaloni në filxhan, duke përzier me lëngun e limonit. Për t'i dhënë shije, mund të shtoni pak mjaltë. E konsumoni këtë përzierje një herë në ditë. Pasi të keni ngrënë. Pas të dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe t'a shpërndarit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tuaj.